E pet si komën. Gjithçka jemi gati, publiku është gati, një motiv për ekipin e milionerit. Atëherë fillon edhe kjo sfidë e gjatë 3 minuta për grupin e milionerit. Shohim nëse do të arrijnë të e qëllojnë së paku një herë topin në rreth. Shumë. 2 minuta e gjysmë deri në përfundim të kësaj sfide, ja mundësia e tretë. Kesh, pa ke dhonë topin! Pa ke dhonë topin kesh! Kesh, pa ke dhonë topin! Edhe një herë tenton këtë goditje Femi Ferati. Nuk ka kosh sërish për Femiun e as ekipin e milionerit. Tentim tjetër. Shumë afër, t'i japim kurajo Femiut dhe ekipit të milionerit. Shkojmë me një duartrokitje, ju lutem. Për më shumë kurajo. Ja, tentimi më i afërt i Femiut deri tani. 40 sekonda deri në fund. Ja, dhe një tentim shumë, shumë afër është Femiu që të e qëlloj. Së paku një pikë ta shënoj. Ja, pika e parë! 25 sekonda para fundit, një pikë e shënuar nga Femi Ferati. Edhe pika tjetër! Më në fund më duket se ja ka marrë dorën apo këmbën, si të thoni. 10 sekondat e fundit, ja dhe pika e tretë. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Dhe përfundon sfida për Femiun dhe grupin e milionerit. Një lojë e jashtëzakonshme. Bravo Goni. Një garë. Urime. Urime, Femi, urime. Bravo. Urime. Ishim mirë. Ishim mirë. Urime.